Mishte mirë përshëndetje, sot do të tregoj si do të mësoni një teknikë të re, mënyra dhe hapat që duhet të ndiqni. Do të pas parasysh se çdo thanë servitore do të perceptohet si një orë mësimi ku duhen zgjidhur detyrat e caktuara dhe qëllimi kryesor është si për shembull mund të jetë perfeksionimi i një teknike, zhvillimi i forcës, përmirësimi i teknikës, përmirësimi i shpejtësisë, pra gjithmonë do të ketë një objektiv në një seancë servitore, qëllimi i gjithë ushtrimeve që do të bëhen përgjatë një ore apo një orë gjysmë. Si shembull do të marrim një ushtrim jo shumë të komplikuar, le të marrim themi kombinimin e majtë të djathtë në hap edhe ulje me vepë për të shmangur kramën tonë djathtë. Si do ta mësojmë dhe si do ta përvesojmë këtë ushtrim, do ndjekim tre hapa. Hapi i parë, ushtrimi bëhet ngadalë edhe e ndarë në segmente. Unë do ta ndarë në dy segmente. Si fillim do të bëjë 1 minutë boxing hi e shadow para pasqyrës, duke marrë vetëm elementin e parë, pra më gjatë në hap përpara, duke përsëritur shpesh edhe ngadalë. Njëkohësisht duke parë pasqyrë gabimet që mund të vijnë re, apo nëse keni trajnerin aq më mirë ju vë duke gabimet. Dhe segmenti i dytë do të jetë pjesa e ulës. Me bëjmë kramën në djathtë në buzë, pra do të marrim rreth 1 minutë ose gjysmë raund të punojmë me të majtë djathtë më parë dhe gjysmë raund do të punojmë me thjesht lëvizjen me bëjmë me hap anash. Pra bëjmë me hap anash, 1 minutë gjysmë. Ma i gjatë ma për parë, pozicionohemi, nuk i bëjmë shpejt, nga dalë, ma i gjatë, shikëm këmbë, gjitha gabimet, kjo bëjmë pasqyrë, bëjmë pasqyrë nga më në kërë nga kjo anë. Pjesa dytë, segmenti dytë është, segmenti dytë të fjeshtë, është ma njëra bejnë kramët gjatë, të temi pozicionin tonë, ma njëra bejnë kramët gjatë, të temi pozicionin tonë. Pasaj bëjmë një raund plot, 3 minuta ose 2 minuta, bëjmë të dy segmentet bashkë pra ushtrimin, vetëm se e bëjmë nga darë dhe jo shumë shpejt, duke mos të shtrua forcë në vitë dhe shpejtësi, të tjetë. E në nërë të. 1, 2, ullemi, e në nërë të. 1, 2, ullemi. Pra, hapi parë që të tjetë, ushtrimet bëjmë ndarë në segmente, në shadow, në hije, përballë në pasqyrë, ku ti mund të shikosh gabimet e tua apo trajnerin. Hapi i dytë është puna me thes, pra thesi do të jetë mjeti jonë i arshëm për të përvetësuar këtë teknikë. Në thes do bëjmë një ushtrim për të kompletuar pra dy segmentet bashkë dhe do ushtrojmë më shumë forcë dhe shpejtësi, gjithashtu duke lëvizur në gjithë hapësirën e thesit, do ta bërë pak më reale si lëvizje. Më kërësorë, kur është perfekcionimi i këti element teknikë, tjere është puna partner, por për shkak të koronavirusit, nuk mund punë nësot të partner dhe dhe të tregoj diqka t'ilë. Puna partner pasaj varë shumë nga kreativiteti i vetë trajnerit, apo juaj, por duke stimuluar njëtë teknika, njëherë njëri, njëherë tjetër, ose gjusëm round njëri, apo gjusëm round tjetëri, kemi njërë një round njëri, apo njëherë tjetëri. Partner është pak më ndryshë sepse lëvizja është më reale, veprimi është më real sepse hyn në punë specifike reagimit edhe instinkti i vetëmbrojtjes, çka e bën pak më të vështirë por më real. Ndaj që ndihni do të rhapa për çdo ushtrim teknik që ju doni mësoni e perfeksiononi edhe arrini qëllimin që doni në një seancë vetore.